Sezoni i provimeve në Universitetin Luarasishëm në një moment të rëndësishëm për jetën akademike, ndërsa pas një viti të gjatë, stafi akademik dhe studentët korrin frytet e punës së tyre. Rektori Temruka shpreti kënaqur me ecurinë. Sezoni ka ecur jashtëzakonisht mirë. Universiteti Luarasishëm është një universitet i konsoliduar, një universitet i kuatuar, një universitet i admirueshëm dhe një universitet që funksionon dhe mbështetet gjithmonë mbi ligjin. Gjatë këtij viti Luarasi është pallur fitues në konkurse kombëtare dhe më gjërë, ndërsa marrëdhëniet me institucione akademike jashtë vendit kanë pasuruar rrjetin ndërkombëtar të bashkëpunëtorëve të Luarasit. Nga vitin në vit ne kemi përmirësim, veçanërisht studentët e juridikut kanë fituar në vazhdimsi konkurset në rang kombëtar, por dhe rajonal. Edhe këtë vit studentët e Luarasit janë fitues dhe kjo na gëzon jashtëzakonisht shumë. Ndërsa për ndërkombëtarizimin, këtë vit ne kemi patur një numër jashtëzakonisht të madh projektesh në kuadrin e Erasmus Plus. Kemi patur shkëmbime studentësh, shumë shkëmbime pedagogësh me universitetet në Itali, në Francë, në Austri, në Poloni. Ndërsa një vit akademik mbyllet, përgatitjet për vitin e ardhshëm kanë nisur në kërkim të studentëve më të mirë dhe profesionistëve të ardhshëm. Interesi është shumë i madh. Kam mjaft studentë të cilët janë pararegjistruar në degët e Universitetit Luarasi, por kemi kuptuar një gjë që për ta mundur konkurrencën ka vetëm një pikë, është cilësia e mësimdhënies. Studentët tanë janë promotorët kryesorë të këtij promovimi, aq më tepër që jemi me një tarifë promovimi që është gati 900 euro më pak se sa tarifa definitive. 30% e çmimit. Ruka fton prindrit dhe maturantët të marrin informacion për degët dhe programet e studimit çdo ditë në Universitetin Luarasi.